pó, laje, campo para capaz, laje. Era para ser pó. Aí campo pris mais revoltas do que eu sei, mais bem. Revolta é espaço, me fama, é que é melhor. Partido. Ah, eu busco a trua de fare. O bom captura para o fugir, no peixe, nas profissionais, para os comandantes fare. Mission Dream. Tem família mala, três atletas na minha filha. Baba, me aguenta de ver. Pô, que me chen, se eu fui na saia, eu vou para a classe. O salário, se eu vou morrer. Baba, não é campas, é campas. O stai maru. Qual é o tipo que é lindo? Um caminho na estátua de 33. Scurt. Para a situare, nu mă lăstrăim, un campion și sportist, campion mulți, mai mire și pris. Și domnul și uștris iar. Asta e mrapa, bună ni cur șofer a vectu un rug în cadr de șmora în Tiran, mora patentă, e venim în șofer în sanatorium. A tri pasta e mă zi bună, ea i zete pes viet gati pun me măcină, Aty më arestuar, vetëm se i vlau im ishte jera tisa. A i smur nga nervat. Nuredin se i dini, partizan. Që shë për teta i marur me polici, që i mërë që nga tere. Edhe i plegosur djerë, ke dora këtu djerë, edhe mrapa, invalid i luftës nacionale shlimtare, Ma në fund, ja solën majtundës, kaloj një kriz nërëvore, edhe ja mathi u aratis. Në që vitë është aratis o vlajnë? Aratis, vlajnë im është aratis në... Si të dhejmë unë ti... Në... 65. Juve në cilin dit ju arrestuan? Unë u arestova 71. Në moment i arestimit ka qenë shu punovat ditë me maqinën. Kam qenë me kamion, kote fundit. Edhe e unisa për shpi, sa shkova ke rrune Elbasanit, ishtë trikotaji. Në që se e dhja, sheshë përra. Ashtë jo është banka e atyve. Edhe më doli një Alija Nadovi, kam dekë të shi. Më doli për para aeros, si unë dhërri se për ku ke qenë. Pazar, thashtu të qëtit, ashtu dha po, maqinën dha ku e ke, në sanaterumi, thashtu. Po mirë tha, aja di, thashtu, më tha muti, ta kanë vjedhë maqinën, edhe më vjen keqë, mirë tha të qëkojmë ta, më tha mu të qëkojmë ta kërkojmë. Kur shku para ambasadës Jugoslave, aty mi vunë e kratë ki Alija Nadovi. Hajro tha, ne më popi di e rështu. Kaluam nga ju, legata Jugoslave, ke burburi, u abdera atje dhe në quaj. Në lomën e para fundit atje ku ka qenë Koqizozi. Atje më futu, si duke s'kishe venjë, dhe më futu në atje. Ama qatë se mbrena i pislogi, e zakonëshe veshë. Ne i dhe atje i nga 4 muj nga atje. Ne t'i eski, pasë e dole në qishë. 4 muaj keni kaluar tu si. Po, e tjesi. Cili ka qenë dhe tu si ju? E tu si im ka qenë Salih Budo. Salih Budo? Po, permetar si origin. Po, me thanë drejtën nuk më trejtë e kesi. Me fjallë tjera nuk më rafi më goditja në ekli. Ba, si qasë. Si jam e të fare. Edhe u smura ja ditë rera të në birisë. Po, qëfar ju akuzoni?
agitacion propagand kundra pushedit popullor. Ju balafaqonin me dëshmitar të apo ose të usis? Po, një katër, po. Ishin të vërtet apo të rrem? Mere në vend i kur vit i ri vlajot, flas personelin e Sanderiumit, si mu isha beqar, kur vit i ri vishin kërkojshin lek, borçke u. Kush njemi lek, kush njemi e pesin, kush njemi e dini. Po mi kthejshin që është vërteta. Mi kthejshin lekët që merë. Kur muhin aty në aty e si, njiga një muhin e aty, jak shu e të sjeshe. Edhe, sa se ra e të sjeshe si për me e Ma beso këte, edhe këto thash me vete më të rëndë dëshmitarë më. Po këtine që a i kam bërë. Në basë tërë muaj hetusi, ju në dorë në gjysh. 4 muaj. 4 muaj hetusi ju në dorë në gjysh. Po. Sa ju dënua? 5 vjetë. Më quar mu në... në krypore të Vlorës. Bregdetë. Po. A ty ne i të një 3 muaj vajëtë. Pra aty pasaj u hap kampi i Balqit. U hap më quen atje, më quen gjithë kampi. Gjo se maroja kripore atje. Edhe u mjuvaj kamp atje në kripore të Vlorës, edhe më quen. Më quen ja 50 vet i 50 vet atë më quen spash. Ma si bona 3 muaj në Balq. Si i pari habilituar. Spash atje në Planet e Pjerta, e në është në drejtim Pukës. A, ava i punë e ranë. A, që e unë, i bona, ati jam. 38-9 mujë. Në spasë. Me supë me la me kokën. Me la kokën. Edhe në balë, edhe në balë shpasone. Në, ati e në spasë, diqka ma mirë. Ushimi. Aty ne ova, personelin i kishin vendas, mirditas. Aty, do më thamë, kaperat. Aty ma shumë se gjismat e kapterave, më në kësajnë, do më thamë, ishin një 4-5 zotni, një Gjep Qupi, një tjetër, një prenga, një Mark Qupi, ku da di, ishin gjendë mirë. Nuk të bishin qafë kotë. A ma ishin disa aty një prenga rapi, një tjetër, një ndoje. Nuja ne ime, të mitë që ndërru. Edhe atje po të bishen birus në spash, birus në spashit, së do mos gjatë dimnit, po të dënoj që 15 ditë se mund të është në qëpë se do të ashtojshin, në qëpë se të punojshin, do më thanë si padri, si të nga ne ime, rezik maroj që fare. Do më thëmë, ka pasur raste, aksidentesh këshu? Ose kej trajtimesh në burg? Jo, po, rraje, ka pas rraje, edhe pas ere, po, a i kampu prish mas revoltës dhe që se e ma bendë. Revolta e shpacit, me famë ati, e ke një gjurë. Pa tjetër. A jo, u shkatru ati fare, u bon kapterat për atë fuqishëm, nuk pjeshin atë për oficerat për shkomandat i shpare. Mi që ndru. Kur u liruat nga burgu? Unë i liruat nga burgu, vajim 76. Si e rodhi jeta juaj në basë burgu? Ha? Si e rodhi jeta juaj në basë burgu? A shka, mere me menti Kadri Ismailati, Kadri Ismailati zëvensh kryetari pari degës për në mrejshme këtu në Tiran, nuk më dha asë patentën. Se unë nuk isha ra prej patentës në burgu. Ina pasaj dërmare dhe drejtim gjelbrimi të në Tiranë. Puntor? Puntor, puntor i thjesht. Aty, edhe më futën krasitje. Po familja juaj, që ndodhe me familja tuaj? Beqar. Nana? Prindri? Ishin atje në Ostrend Vogë. Ishin atje? Plisht. Si i trajtoni? Kurse baba im, veçanrish baba im, Muslif Edini, ka qenë veçanrish për granilin, për përdorimin e granilit, gjitha kon granilit, u staje me i mirë në Shqipëri. Në spaq, sa kohë? 38 muaj. Kanë ardhë, po nuk i arroj komandës atë datë, flatë atë datë, një natë, kishin ardhë pleshtë, unë ishe të tërë një ditë, nuk kishin ardhë, me më lejmëru atë komandës,
Që ajde se ke takmim, se që regulloj, mora dhe është gjave. Edhe pleq, i kishe zana kshami atë nata, edhe kishin ikan e matana atë, pa në rukë në maqinës, drejtimi jugut atë, kishin këtë e djarë, mishë e një, mirë po ishte, ishte i qikë si ftofti, dhe pleq, edhe së murë, si këtë ishnave, të di ishin me pension, kur rash mrena unë, e ne, atë natë unë nuk e arroj pleqve, vetëm ajo, në me lanush, më thanë, kujtimi pari, imi që pleq bujtë një natë, Sejtë në jashtë, mes mirë ditës, prej me e.